Një ekonomi të shkatërrume prej proceseve kriminale të Prishtinës. Mos e me kriminale pa kriminale, fal se ekonomi. Po si ekonomi Cilat politika, cilat politika. Fal. E keni mashtru qytetarin. Gjatë 4 viteve kur kemi fillu na qeverinë Kurti 2. Na e kemi trashëguar një sistem ku nuk janë. E bre trashëgimi, nuk është e trashëgimi, politikë. Keni shpërnda qindra miliona euro para zgjedhjeve. Leneni me Keni shpërnda qindra miliona euro para zgjedhjeve të dhjetorit. Trashëgimi Kosovë, që politikë, shtet funksional, një ekonomi të shkatërruar, një ekonomi të shkatërruar prej proceseve kriminale të Prishtinës. Për fund, si ekonomist, fal si ekonomist, mos e me kriminale pa kriminale, fal si ekonomist. Po si ekonomist, cilat politika, cilat politika, Shito ka Okej. Fal si ekonomist. Cilat S'po ndëgjohemi. Jo, s'po ndëgjohemi. Hekuran, veç pak. Mësimi 2025-ën. Veç pak. 56 prona i ka shit Agjencioni Kosovar i Privatizimit pa negocim, direkt në tavolinë. E jo më flesni këtu për shitje të 56 prona, shumica dërmuese aty në pronave. Se po shitni pronë? Janë si pasojë Se po shitni? e faktit që aty kanë jetu persona Po, pse po shet? prona dhe Pse për po shet? 50 vite kanë pas. O, zotni, pse po shet pronë publike? A ke thonë që nuk edhe e nëse shetin? Pse po shet? Vetëm, ato janë konë të nevojshme për jetën. A, të nevojshme, a? Që Ata qytetari, që ta a, tregoj bash që atë të rast. nevojshme, ato Ku, tjera që ta s'u kanë shpjegoj. nevojshme, Jo, a? është e nevojshme me tregu. Mas pari ato janë shit me çmimet e tregut. Paraprakisht është marrë vlerësimi. O zoti, pse pe shet Nuk jo, pronën ato me publike 5 kur pe euro. kritiko privatizimin? Jo, keni shit Pse pe shet qindra pronën publike? mija hektar. A ma dhe ju po shitni, a? Edhe ju tash pe A ju shitni. ka përzi këtu Fabrika që jo do të thonë jo majta djathta. A do me thonë edhe ju tash Janë shit Problemi. linja Ama, të prodhimit po. për skrap. Po, more, Lutëm, apo pse po lutëm. shet ti? Pse Ato pe shet qytetarët pronën e publike, din, o zot? ata që kanë Jo, një ato po, tregom, marrëveshje, jo, po ato qysh- ka qenë shtëpi të vogla, ato ka qenë sipërfaqe të pse vogla. je të e për shit, cilat- pse je të e shit pronën publike kur ke thonë nuk ku me shit? Pse ki mashtru Ke thonë që qytetarin? kena me ardhë me Pse nacionalizu. ki mashtru qytetarin? Ke thonë kena me Ke thonë nacionalizu. komunal privatizimin, Kena thonë po privatizim. Ja, po, se më më, se të ke kështë frikë vetë vendosë. Pse ki mashtru? Ke kështë frikë, kanë thonë që jo, kena se me po vazhdojmë nacionalizu me shit. ndërmarrjet. Po, Se po vazhdon me shit kur ke thonë ku me nal shitjen prona publike? Më fal. A e keni Jo, se mashtru po një numër- qytetarin? A e keni mashtru? Asnjëherë se qytetarin? kemi mashtru. A e keni Ne mashtru kemi- kur keni thonë? Lutëm. Hajde janë.